E kom pas një sekret shumë të madh në një hall, në një hall, ku krejt natën halla, muj me thonë që s'ko mujtë nështë edhe me knu prej hallës. Se? Dike ma qitë ke dorë në halla qëtu, e në greke, edhe pike me shishe halla, krejt natën. Hall sigur të kone? Hall, hall, e vjetër, e mi kalëzoj krejt dertet e mëshme në pauzë që i kish pas në shpejt. Hall e vjetër 24 vjeqë, okej. Po, se hall... Jo, jo, hall e vjetër, për një me e hall e vjetër i shkun. Qa që jëmë konë sëklet, qa dasëm, unë nuk mojnë me në i dasëm që jëmë konë sëklet. Dëmë dhunga ju konë shumë moment i sëklet. Po ti te halë dhe pike. Po për halë pike me shishet birës. Shishet birës, jo. Veqe pike... Nuk që s'ka qitë bakshish, doj ku ka konë. Unë jëmë halë, këtë halë të shpisë, për të regojtë ashtë halë. A ju konë shumë moment i sëklet.